çfarë po gatuan? Tani ç'është jam hedhur ujë dhe e bëra fëmijëve për tre. Sot nuk kisha pas bukje të hipja. Dhe vetë kam tentuar tre herë për as vetë. S'kemi lidhje fare, as dritë, as ujë. Sa vite keni që jetoni pa dritë? Unë 12 vjet. Kur ka qenë hera e fundit që ke parë dritën në shtëpinë tënde? Asnjëherë. Me këtë Ilanenët? Me këtë. Edhe këtë e mbush me njerëz. S'kam vetë. Nuk kam as pusë, as qesë. Dy tasa janë dhe tre fëmijë. Dy, me tre fëmijë. Ha në rrallë. Ha në rrallë. Ha njerë ja tjetër, mes që pa e hanë të gjërit. Kjo është katastrofa ime.